Agentët e operacionit Forca e Ligjit i kanë dërguar formularët për burimin e pasurisë dy të dënuarve në Lezhë për trafik të lëndëve narkotike. Edmond Sufia dhe Astrid Limani duhet që brenda 48 orëve të justifikojnë pasurinë para se dosja e tyre të dërgohet në SPAK. Këta persona janë të njohur dhe për policinë, ku Limani u arrestua më 10 maj të vitit të kaluar, pasi ishte në kërkim nga drejtësia italiane, i dënuar me 13 vite burg për organizat kriminale në trafikun e drogës. 49-vjeçari, që njihet edhe si Titi i Ukës, u arrestua me qëllim ekstradimi në Itali. Për Limanin, në 2015-ën ka pasur edhe një hetim për të gjitha pasuritë ngritura, kryesisht në Shëngjin, që dyshohet të kenë ardhur nga veprimtaria kriminale. Gjykata e Lezhës vendosi sekuestrimin e një pasurie prej 10 milion eurosh të Limanit, ku përfshiheshin 3 pallate me 230 apartamente banimi dhe një hotel. Limani gjithashtu është arrestuar më 15 nëntor të 2013-ës në Serbi dhe më pas është ekstraduar në Itali, ku ishte dënuar për trafik droge. Por pas lirimit në Itali, ai ishte kthyer në Shqipëri. Në vitin 2015, policia e Lezhës tha atëherë se sekuestrimi ishte në kuadër të procedimit penal numër 615 në ngarkim të shtetasit Astrid Limani, banues në Lezhë. Që nga nisja operacionit janë dërguar 28 formular personave të dënuar që duhet të justifikojnë pasurinë. Prokuroria e posaçme antikorrupsion ka kërkuar në gjykat konfiskimin e 4 banesave, 2 automjeteve dhe 2 sipërfaqe toke.